Mirëmbrëma të gjithë, dështuar si shoqëri. Vetëm 14 vjeç, në themelet të ndërtimit të pasioneve, synimeve më të mëdha të ti, si pasojë një sistemi që ka dështuar të edukoj, nuk ja del të kthehet më në shtëpi shëndosh. Kjo qeveri e tërhequr në një qorsokak të heshtjes dhe indiferencën për një tragjedi të tillë, ku shënjestrojnë rrjetet sociale për të shpërqendruar opinionin publik nga krimet të këtij sistemi. Kjo qeveri me platforma qëllimisht të dështuara ja ka dalë që sot një nënë e një baba të mbajnë bikurris një humbje të tillë. Një humbje kaq e madhe për të gjithë ne. Një talent i jashtëzakonshëm si Martini. Pak ditë më parë ishte Martini. Më pas një tjetër student i plagosur në Universitetin Metropolitan. E nesër ndoshta unë, a një prej të rinjve. Ku është ndërgjegjja morale e Ballukut, Manastir Liut dhe Kumbarës, që pa pikën e turpit vazhdonin të qeshurën gjatë mbajtjes një minutë heshtje për Martinin e ndjerë? Po ajo zonja patronazhiste që na sinjalizonte nga dritarja për mbylljen e protestës së ditës së enjte, a është grua ajo? A është nën? Edhe sa e sa tragjedi të tilla do lini të ndodhin e si rezultati tyre të shfaqi paftyrësinë tuaj. Nëse nuk ndërmerren masa të menjëhershme për këtë spirale dhune dhe degradimi në shoqërinë shqiptare, atëherë ardhmja na pret në rënje, e zhgënjur për çka i vjen pranë. Sa jetë duhen humbur, sa platforma duhet të dështojnë, edhe sa duhet të tolerohet në këtë Shqipëri të mjerë. Ky është momenti që do të vendosë, kush jemi ne si shoqëri, ata që rrinë duar kryq për para tragedive në mënyrë të përsëritur, apo ata që do të ngrihemi me zemrat të zjarta, e me zë të shjerur që ardhmja të lulëzoj. Ju faleminderit.